Qershit e zeza, vlerat e mrekullueshme për shëndetin. Qershit e zeza janë varianti më popullor i qershive të ëmbla që prodhohen në Shqipëri. Qershia e zezë është pjesë e familjes botanike të trëndafilit. Ngjyra e kësaj qershie është karakteristike e thellë dhe i përafrohet të zezës. Qershit e tjera të zeza i përkasin varianteve të ndryshme që rritën në mbar botën. Shkencëtarët e Harvardit rekomandojnë konsumimin e jo më pak 12 qershive të zeza në ditë gjatë sezonit të tyre. Këto kokra të shishme kanë pak kalori, por janë të pasura me fiber, vitamin C, minerale dhe melatonin. Vetit dhe të veçantat e tyre. Një racion me qershi të ëmbla dhe të zeza ofron 62 kalori, 0 kolesterol dhe sasi të pakonsiderueshme të yndyrnave. Konsumimi i qershive të zeza madje mban në fre yndyrna dhe kolesterolin, shkaktare të sëmundjeve kardiovaskulare. Antioksidantët dhe flavonoidët tek qershit e zeza ndihmojnë në parandalimin e sëmundjes së Alzheimerit, por edhe sëmundje të tjera të cilat prekin trurin apo shkaktojnë sklerozën me kalimin e moshës. Një studim i publikuar në janar të vitit 2016 thotë se nëse konsumoni rreth 40 qershi të zeza në ditë, do të pakësoni simptomat e artritit, sëmundjeve të zemrës, diabetit dhe ulni tensionin e gjakut. Studimi tregoi se qershit e zeza ndihmojnë qarkullimin e gjakut dhe shmangin sëmundjet inflamatore. Qershit mundin të parandalojnë pagjumsin fal melatoninës që normalizon rrahjet e zemrës dhe kontrollon ciklet e gjumit. Qershit e zeza janë një burim i shkëlqyer i vitaminave dhe antioksidantëve që janë thelbësor kundër inflamacionit. Ato i japin mbështetje veshkave, kyçeve dhe stomakut, madje përmirësojnë edhe gjumin. Qershit e zeza përmbajnë polifenol, të cilët janë përbërës organik me të njëjtat vlera si të antioksidantëve. Një studim nxori në pa fuqinë e antioksidantëve të frutave si qershia e zezë, shega, boronica e kuqe, lëngu i rrushit për uljen e kolesterolit. Lëngu i qershisë së zezë renditet në listën e 4 lëngjeve më të mira për sa i përket kapacitetit të antioksidantëve. Inflamacioni i kyçeve shkaktohet nga akumulimi i kristaleve të acidit urik që prek si meshkujt ashtu edhe femrat. Pirja e 250 deri në 450 ml lëng qershie të zezë në ditë është një nga trajtimet e rekomanduara për këto sëmundje. 2 javë pas konsumimit të rregullt të lëngut të qershisë së zezë, nivelet e akumulimit të kristaleve të acidit urik ulen ndjeshëm. Qershit e zeza përmbajnë serotonin që ndihmon me gjumin. Një studim i vitit 2010 tregoi se qershit e zeza kanë një ndikim të fortë në gjumin dhe në kohëzgjatjen e tij. Gjetjet shkencore brenda viteve të fundit kanë treguar disa veti kimike që përmban qershia për të absorbuar oksigjenin në radikale. Pra çfarë do të thotë gjitha kjo? Në fakt, kjo do të thotë shumë më tepër se fjalët e mëdha. Kjo do të thotë se të mirat shëndetësore të qershisë janë shumë më të mëdha. Le të bëjmë një vështrim dhe të gjetur se çfarë përbërje të shëndetshme ka qershia. Trajtimi mjekësor. Trajtimi mjekësor nëpërmjet përdorimit të frutave të qershisë është një praktikë që ka filluar në kohët e lashta. Sot të hajë qershi besohet se lehtësojnë dhimbjet për ata që vuajnë nga artriti. Gjithashtu konsumimi i qershisë besohet se trajton
të gjitha format e inflamacionit. Parandalimi i sëmundjes. Një nga përfitimet e qershive është ato përmbajnë një substancë të njohur si melatonin, e cila shkatëron organizmat që shkaktojnë sëmundje dhe kështu parandalojnë njerëzit nga marrja e sëmundjes. Ajo përdoret gjithashtu për të ndihmuar në gjumë të rehatshëm, ndihma në trajtimin e kancerit. Nëse ju jeni një pacient i sëmurë me kancer, konsumimi i qërshis rrit shanset për shërim. Kjo është për shkak se qërshit kanë vetit ushqyese që ndihmojnë në luftën kundër të gjithave mënyrave të kancerit dhe sëmundjeve të zemrës. E mira për konsum. Qërshit janë më të mirat për konsum për një sër arsyesh të ndryshme. Ato kanë kolesterol të ulët dhe janë një burim i mirë i vitaminës C dhe A dhe melatonin. Qërshit ndihmojnë në problemet e tretjes pasi që ato kanë përmbajtje të lartë fijesh. Qërshia ndihmon në thimbjet e muskujve dhe gjithashtu ndihmon në uljen e niveleve të urateve. Ndihmon gjithashtu në lehtësimin e dhimbjes së vazhdueshme të kokës dhe rrit sasinë e ujit në trupin tuaj, e cila në afat të gjatë nxit energjinë e një individi dhe shkallën e metabolizmit. Për të rritur pH-in, qërshia është njohur shkencërisht për flavonoidet antioksidant bio i gjetur në përbërjen kimike. Këto flavonoidet bio janë të dobishme në rritjen dhe në rregullimin e pH-it në trupin e një individi. Ndihmon në memorje. Qërshit kanë qenë të njohura për ndihmesën për një memorje të mirë dhe në parandalimin e humbjes të kujtesës. Kjo është vërejtur nga një komponent i gjetur në qërshi që është provuar të jetë mirë për trurin. Ndihmon kundra pagjumësisë. Kjo është një tjetër veti e qërshisë. Njerëzit të cilët konsumon qërshi gëzojnë një gjumë më të thellë se sa ata që nuk e bëjnë. Kjo është për shkak se qërshia përmban një hormon të njohur si melatonin. Melatonin është i njohur për rregullimin e cikleve të gjumit në trup. Për gjumë më të mirë, më të relaksuar dhe të kënaqshëm, është e këshillueshme konsumimi i qërshisë. Kundër shenjave të moshës, melatonina gjithashtu vepron si një agent kundër plakjes dhe ndihmon në ngadalësimin e procesit të plakjes. Kjo do të thotë se njerëzit që hanë qërshi mund të duken më të rinj për një periudhë më të gjatë se sa ata që nuk e bëjnë. Kujdesi për lëkurën. Një nga përfitimet e qërshive është gjetur se ndihmon në dhënien e cilësisë të butë të lëkurës. Kemi ditur se qërshia ka shije të parezistueshme, por ndoshta jo të gjithë i din vlerat ushqyese edhe shëruese që ka ky frut. Vlera mjekësore kanë bishtat e qërshisë dhe lëkura e pemës. Bishtat e qërshisë janë ato të cilat luftojnë bakteret dhe ulin temperaturën. Bishtat e qërshisë vlohen në ujë dhe pihen në formë çaj. Ky çaj përdoret për gurët në veshka, shpeshherë dhe për parandalimin e urinimit të shpesht. Qërshit bëjnë të mundur edhe uljen e kolesterolit në trup. Njerëzit mund të hanë sasi të mëdha qërshie dhe të mos shëndoshen. Përkundrazi, kjo frut bën të mundur rënien nga pesha, si edhe kontrollin e yndyrnave në gjak. Për të rregulluar nivelin e kolesterolit në organizëm, merë 10 deri në 15 kokra qërshi në 200 ml ujë. Lëngun që del nga kjo përzierje përdoret edhe për të rënë nga pesha. Ndërkohë për ata që kanë shumë yndyra në gjak, merren 30 deri në 40 gram gjethe dhe lëvore degësht të njoma nga pema e qërshis. Zihen me 1 litër ujë dhe zihen për 10 deri në 15 minuta. Dhe çdo darkë duhet pirë një gotë nga ky lëng, por duhet të jetë i vakët. Nëse doni të informoheni mbi videot tona më të reja, ne ju ftojmë të klikoni subscribe dhe të bëni like në videot tona. Nëse i keni pëlqyer ato,
Faleminderit që na ndoqët.